Ishte ku më promën se çfarë do të ketë unë paralajm rova që është një knatësi e madhe dhe veçanë që pikrisht pjesën e parë unë sot ta kem Anita Muçaj Haradinaj. Anita, është knatësi e madhe që jemi bashkë një kafe mlabi në shtëpinë e Shqiptarisë, po e them. Faleminderit shumë, edhe për mua është knatësi të jem këtu me ty edhe me shikuesit që po na ndjekin. Kështu që faleminderit për ftesën. Qërbeva edhe me kafe, edhe me langë që ku e ke edhe unë besinën afër me e këtu gjithë. Me gjithat mirat mos në shpi. Ta mos i shpi që shpritet. Besoj që ta kemi një të djele të këndshme relaksu, se unë e di që kryesisht të djelave praktikon me qenë bashkë komplet familja. Po normalisht, si të djelave mo që është pak më rëmuj, më gjitha aty nga shpia, me gjithse ne të djelen e kemi do me thënë pak të ngarkuar, sepse jo detyrat, përgatitjet për shkollën, gjini bot gati me shku në konvikt, sepse ai është në Prizren në shkollë, dhe pak si rëmujshme është e djela, nuk është se e du si ditë të javës, e du mas shumë të i prej ditë dhe kështu, po me gjithatë është e mirë, është pak monotone, po mundohemi me nëzirë matë mirën prej. Unë thëmë që për dinamik të i dënë ditë të javës, për shkak që i energjike jashtë zakonisht shumë, edhe mundohës dhe me thonë me qenë gjithë kohës në levizje, jo me ndajtë një vend edhe okej, mi pasën dhe gashme edhe... Ja, e din të gjithë njerëzit që rrinë me mu, unë e din që e them gjithmonë që nëse dënë me mytë, ma bëj rutinë jetën. Unë rutinën nuk e du, po është e vërtet, jam energjike dhe atër kur s'kam që me bua dhe atër që me bëj diqka. Dhe më thonë, nëse hiq, asë gjithë s'kam qa të bëj, i ndroj venin orendive. Dhe më thonë, i ndzirë punë vetës. Ani, qka ku këm bashkë? Jemi pëshore, kështu janë. Edhe pëshorët kështu janë. Edhe unë, njëjti sanë, që ndrejtë dhe më thotë, o zëtë, o është të mëshme, kur një ka uqë, një vend nuk e. Se gjithë kohës, vishë ndroj. Po, se di, me ndoj që rutinat të... Të më thënë njeri u kur të ka jetën shumë rutinë, bjenë me një farë qëtësie, me një farë depresionis, do të themë se është e rëndë, po me një farë bajatizmi që se di se si, pas taj nuk e, të më thënë kur e ke jetën shumë rutinë edhe shumë bajat, nuk e asë freski, nuk e asë shkëlqemas, nuk e asë pozitivitet, kështu që unë munduem që ta... ndryshoj, gjithë do të jetë pak më ndryshen nga tjetra. Unë s'pare për të komplimentoj, për duke është për mrekulli, edhe ja për rëndësi shumë paraqitjeve tuja. Kështu që ajo është në bëgjeta. Po, më bënë mirë kur më ftojnë e një intervista se regulohem, kurohem. Nuk është se, kur jam kështu ditëve të zakonëshme, nuk është se regulohem ka që shumë. Gjithë se mundohem prapë, sepse tashi... Nuk është letë dhe mu duk mirë. Nuk është letë ndështë edhe me qenë në qendrë përmendjes. Qush jeni? Se në fakt me qenë edhe vetë prezentuse, me vitet tëra, me qenë ftyrë publike, e me gjithë ta me qenë gru e Ramushit, në fakt duesh, dashtë e pa dashtë, që tojnë që të merë malë e di që me të rënerë ka me shku dherin furë me blipëk. Jo, më përgjithsisht ashtu jam ditë vetë zakonëshme, nuk është se bëj këshu ka shumë aparincë, por nuk është letë me qenë fëtyrë publike, dhe këto e dinë edhe të edhe gjithë njerëzit që janë fëtyra publike e kuptojnë këtë pjesë, po është qmime e pagut, ashtu ne vete kemi zgjedhë, nuk është se në ka ardhë me zërë. Me gjithë se unë, të më thënë, mundohem të apërbaloj më letë, dhe nga natyra jam tipi ma modest, nuk është se mundohem t'jem nga ato fyrat publike klasike, do më thënë, mundohem t'jem ma normal, ma përtoke, ma adaptushme në rrethin ku jetojmë. Gjema e mirë është. Ne jetojmë me një Kosovë të vogël, edhe unë shpeshe themi, ne jemi gjithë kushërim e zvete, me i hykë shurrojnë dhe thellë, ka që pak sa jemi në numër, kështu që nuk është se e luj në i rol tjerë zakonëshëm. Tjeshtë, unë jam kaqë mundohem të jem kaqë normali, pavarësisht njerëzit nuk e di se si e shuaj nga jashtë, por me gjithë ato njerëzit që më rathojnë e din që unë vazhdoj të gatuj, vazhdoj të jem shtëpijak e mirë, mami e mirë, profesioniste e mirë, dhe më thënë, më punën që i bëj, mundohem të jem e mirë, mundohem të jem modestet, përshtatem në ambientin ku jetoj dhe kaqë.
Unë e di që tjesht edhe fëtyrë publike, mediat edhe sidomos portalet në ditësodit shkrujnë gjithçka, miren me gjithçka, nuk isha dasht me hy, te, kur të shkafi, përshka këse, po e dim sot, se puna edhe klikimeve si po ndollë, e vazhdojnë dhe më thonë me shumë e shumë papritme, nuk du me hy këte, asë një detaj, ani, ne nga zetari e dim, e dim që, dhe më thonë që... Gjitho dit duhet prodhu u lajme, po. Kështu që edhe portalet në base e kanë pun, e kanë buk, E kanë pun, edhe unë një uroj shumë suksese, me gjithë se do të kisha dash që edhe, sepse edhe kjo puna e portaleve do një far digniteti, dhe do të kisha dashur që ata si që punojnë për dignitetin e tyre, truajnë edhe dignitetin dhe integritetin e tjetrit. Kjo do të ishte shumë e mirë. Me gjithë se pastaj, i dhemi ta punë të vetë. E dinë. U qërë, unë nuk mi me ndajt një vend. Kjo, qashtu të më thonë që... Qa do më thonë që nuk mi me ndajt një vend. Unë e përfundova pjesën teme të filimit, i e pove dhe më thonë veç, tash është ceremonia dhe pjesa jote, ku në faktikisht është edhe torta e ditindjes së tonde për filimit, tash edhe për lapit. A, faleminderit. Ama, torta e ditindjes së tonde është kja. Ua, sa e bukur. Komplet familja. Faleminderit Fellini, faleminderit Lobi, i Samir. Kjo, po e lu këtu, po e lu, për shkak se ti do ta marrësh me veti këto. Nuk vjen keq që ka marrë pa dhuratë për ditëlindjen tatë një herë. Se e kishë edhe ti para ca ditësh. Ska lidhje, më rëndësi që jemi bashkë. Unë, dhurata më e mirë është kjo. Kur ju kam juve në studio, edhe ashtë ma tepër, kur i kam edhe shikuesit, dhurata më e mirë e jemi është kjo. Faleminderit, knaqësia është edhe imja. Kam edhe diçka tjetër për ty. Kështu që mi anisi në meni herë me gjana cilat i kam gjatë ditës sotit për ty. Unë thash se du të ashojë me një anit në ndryshe. Hajde, qka kota. Kam diçka tjetër. E kemi po fotografi që në pak kemi pasë me Ramushin. Ramushin të ka japë, a kemi të ra mikrofonin, më thonë? Po, Ramushin të ka japë. A më dëmët një mu? E ka bo publike, që? E ka bo publike Ramushin. Fotografin edhe të t'i jap lullat, po këto lullat... Jo, du t'me shkurt në anë tjetër. Qatë pjesë, Joni, qatë pjesë, qashtu. Okej. Ama këto lullat e ki pidikuj tjetër. E këto? Okej, ullu e ki një kartolin. Kue? Qërë ku është kartolina poshtë, qërë me t'kuqe? A. Okej, edhe lecëve. A. Të duam deri në hëndë dhe mbrapë. Bre të djallë, unë e me një alkoj. Të duam dheri në hëndë dhe mbrapa, të duam me gjithë rrahje zemre, dhe duam të themi që jemi aq të lumtur dhe krenar që ti je nëna jonë, sinqerisht, Hana Gjini Trimi. O zotë shëqër që i kom. Më thashtë, Ramushit e kemi o bo publike fotografia, këta e ki prej aty tre vlatëve tu që i ke për zamër edhe... A dinë sa shumë i du? E di, Ani. Që mu vëqë me ma përmenë emrin e na i njonit, më njerë Ani si kuaj. Pa dasht me të futë edhe në siklet, po mbi gjitha unë sëtë. E gëzaj edhe unë epitetin, e qenit prende dhe di sa e rëndësishme është. Unë e di që asë njëri nuk mund... Që të më tregoj shëti, unë e bilis kisha bu grem, kisha ata grem. Okej, prej stopit, një pasulet të lutna, prej stopit, të të mënduon stopit. Qa, heç, s'ka nevoj stopit, që ku jam? Ku jena në këtu, praktik. Hajde, heç, se qëta është fona? Anit, më falj, më për të kërkërë të falje, po prapë që prapë është jonë gjanat papritme, po du pak mundal të qështja. Atë dinone, i kom shumë debulesë fëmijë të me, se më karoa shumë me umarë me hagën edhe me ilonë shumë vetë. E për që ato dy që shumë e ndishme të fëmijë. Unë e di sa shumë kje dashni për ta, sa shumë je e lidhën e për ta, edhe faktikisht unë e di edhe gjinit sa shkën, diri sa shkën atje, sa e ki gjinën atje, si ndihesh edhe mbi gjitha që minë zje pret të premë dhe me të kërë për me të ardhë. Kur e kom për cilë për në konvekt që ka fillu atje në shkollë, edhe të më thonë të në kohën sa këna najtë aty, kom najtë me syza si i kom pas sytë kitajtë, që kom kuaj të notën se i të shara mushit kështë qëta është del prej shpiz shkon konvek tani vjen kuaj fakultetit tani vjen kuaj kur fejuat martut edhe kjo më kur nuk është në shpe
A dhe në dyqy shi pike shumë shpejt që u rrit. Po, që me boj jetë a këto i ko? E dashur, unë e di sa je për kushtume për familjen. Se njerëzit në fakt qohin fëtyr publike dhe qohin faktikisht e përcjede në rjetet sociale. Në rjetet sociale nuk publikohet jeta jote personale. Je shumë e lidhne për ta, je e lidhne dhe me thonë komplet për familjen, jo vetëm për fëmijit, po komplet dhe me thonë për familjen. Unë e di emocionet janë qumta, emocionet janë papame, mbi gjitha rëndësia edhe qenur t'i t'non. Nuk është e letë për ty, sepse Ramushi i ka ra mu marrë me politiken, i ka ra me marrë me Hagën, edhe ki qëndru t'uja edhe burë edhe gru, mërënda për mërënda familjes. Po, e kom po detyrën të emë, s'kom pas zgjidhje tjetër. Unë mendoj që kjo është roli gruas, që të mbaj, gruja thojnë është qafa, burë është koka. Kështë që nëse qafa së është e fort me majtë kokën, koka nuk rrimë pastaj. Po, unë kam për rolin të emë, jam mundu me dhonë gjithë të gjë nga vetja, sepse kur lidhesh, kur kryon familje, kjo është edhe betimi që bënë, zëtimi që bënë, ti qëndrësh familje s'afër. Dhe unë i kam qëndru, aq sa kam pas mundësi, kam dhënë gjithë gjë nga vetja, aq sa kam ditë dhe aq sa kam pas mundësi me dhënë. Tash në herë, i lo vetë. I len vetë. Tash, po, me gjithë se janë rritë dhe edhe janë pak janë pavarësu, tash nuk i kanë më nevojat e vogla, po e maj menë që atëherë, kur kisha me uthtu për Hagë, bashkë që atë ditë kur kisha me unisë, ma kapë kena njonin temperatura. Edhe më thëjke, doktore më thëjke edhe fëmi thëjke e ndjenë dhe kanë basë psichike. E po mirë, dëmë thonë, ka pasë momente shumë të shtira, gjatë kosa i kam rritë, po shëqyrë që kalojnë edhe... Cilë gjeni ma i ratë të këthëmija, ju apo Ramushi? Ramushi është shumë i butë, i dashurë. Unë jam pak ma strikte, ma ferë, po edhe aty bëj punën time. Se mamat këtë punë e kanë, me që jem pak ma të fështira, pak ma strikt. A ka ndodhë me pas konflikt për shkak të fëmijëve me Ramushin? Se unë për e flasë për vetit? Konflikt jo, po për shëmbull nëse unë i caktoj në i mas, e a i buhët ma tolerant, tani unë reagoj i them më supërzitin këtë punën tem. Se t'i zden. Kjo puna jam. Jo, a i din. Bile, unë shpesh e them që është shumë mirë që Ramushi tash është në shpe kur janë rritë fëmijë, sepse në këtë mosh të adoleshencës dhe në pubertetit, vjen çdo ditë të u bo ma e fështirë. Kur kanë qenë ma të vogël, kanë pas tira kërkesa që në shta përprindin, kanë qenë ma e mundimshme, po prapë në disa aspekte ka qenë ma letë. Duke u rritë, kanë nevoj më shumë për regula, për prindin, për komunikim, për afërsi, për gjithë gjë. Okej. Anit, e dinë sot që kemi edhe pjesën tjetër të misionit, është këndi faktikisht i fotografive, që unë i kam disa prej fotografie, për para se të vijë atje, dhe para se të vijë të gjona tjera, dashur, kjo është e jotja, du është alizësh live në mision. Po, hajta më. Hajtë se pas ke bu pjanë. Edhe duhet ta kesh edhe kime pas në arkivën. A ki diçka të gëzush, bek. Kime pas në arkivën tënde gjithë jetën. Edhe si kujtim prej emisionit një kafe me Lavi. A, falenderit. Po, ama pak e vështirë. A. Më thanë të shkruaj dy fjalë për gocën time matë madhe ani. Babi. Thash, po të shkrujse. Ti them uri me 20-at, këtë ja kam thënë. Ti them urit që u bëfsh e madhe, kjo vesh ka ndodhë. Atëherë po ta them trosh. Kërkoj nga ti, si më të mirën që të kam në munges të nanës tone, ti t'je shtylla shtëpis tënde dhe shtëpis time. Po të ngarkoj pak si shumë. Po e di se ti mundesh. O, ti, lem rrat, o, loze për qona për shkoj. Ej, babit me,
me i thonë, mu më ka ngarku zote, kështu që të s'ki vaj. Po, i marë përsi për krejt obligimet. Se, sërë që i kom shku një nërë, jo? Jo, as pak, ja, ja. Edhe në fakt, dhe më thonë, po, ta japin i sët, të emisionin i kafe mbravi. Ama ti edhe bashkë, sët, më këthirë në emision edhe krejt qëto letrat, mesajët emocionale, bashkë kërë po ta ditë lindjën, a dintë që ditë lindjët nuk janë pak bashkë të gëzushme kur të shkon të ishtu në urat. Nuk janë të gëzushme, po ama në fakt janë ndërsa shumë të rëndësishme për këto. Ta shti ndërsa po e mundesh me vrejt edhe po mundesh me vrejt edhe musë. Edhe musë sytë në faktik ishë më mbushën me lët, sepse e di qka është me qenë shtylla e familjes. E di qka është me qenë maj madhi. Edhe maj madhi janë këtë rasë. E di qka është... Dishka të pesh një spjanës shë me kojtë shumë shpitë. Edhe pimesh e shumë ofer. Unë e di që unë tash, këtë anë e dëjshë atonën. Për shkak që shikuesit qojnë gjithmonë, të kam pa të jau plajmet, të kam pa të busqeshën gjithmonë, po anën tjetër, karakterit tonë emocional e lidhën me familje nuk e kam pa kur. Ti e lidhën e jërë zakonisht me babin, je lidhën e edhe me motrat edhe me vlaun. Po edhe me vlaun, edhe me motrat edhe me krejt. Po, të është familje jemi ne? Familje. Familja. Familja qështu është? Kështu është. Ok, Anit, po du, po e lo këta, po këthejna pak të këtë biseda, pak më relaksu, pak më relaksu, se përshkak se vim të pjesa tretë dhe atje e valojnë, e di që është emocionale edhe për ty, po mbi gjitha edhe atje është, po mbi gjitha, e qa me bo, kështu është, një kamë më lavin, kështu është. Unë e di, e kam shiku edhe e pamë, dhe më thonë që më fakt edhe të koavizioni, kur ke përvjetoni 20 vjetori edhe të nxirën vidion, kur ke qenë prezentim. Prap jemi sëtë në koavizion, edhe në atë kohë ke qenë. Sa e vështirë është për ty, faktikisht, dhe më thonë, prej një etapë e një etapë tjetër të prezentimit, ku fakt ka njofë si Anita Mushaj, sot Anita Mushaj Haradinaj. Unë e kom 20 vjetë që jem Anita Haradinaj, e 20 kom qenë Anita Mushaj. Kur kom, a e ke pasë e vogël, kom fillu me të ndëngajme, edhe më thëshin du të mu duk pak me e madhe. Sa grimi në dashtë keme bo për mu duk me e madhe. Po, unë nuk është se kom kalu prej një etap e një etap tjetër, unë vazhdoj me bo punën e njëjtë, prezentuse, aty ku e kom fillu me 19 vjetë, aty jam edhe sotë. Dhe më thonë, në prezentim. Ndërko me koavizionin kam emocion dveçanë, sepse unë në koavizion kam dalë për hertë parë para kamerës. Edhe, dhe më thonë, te koavizioni jeta ime ka marë këthes. Unë, majnë men, edicionin e partë lajmeve kërë kam ndrumë bi emrin, ne e kemi pas një sigl që shkon të para filimit të edicionit lajmeve, edhe thoshte, me ju sonte Anita Mushaj. Dhe unë kam qenë në mujtë mjaltit, kur jam këthy dhe kam dalë në prezentim, e kështë ledzu babi me ju sonte Anita Haradinaj. Wow, mu ka dukë si me ullë një dikush tjetër aty. Dhe ashtë ma tjepër që babi me kështë ledzu kaq dhe më shëmë si me qenaj dokumentar. Dhe kam fillu edhe aty me qaj. E pas ta i thash babit, thash po pse te ledzoj që ta kështë leon dikon tjetër, vishë mos kështë qenë zoni atë, e kështë a përpallu ma letë. Po, ishte interesant ajo pjesa e ndrimit në bjemri, thash jam su, thash jam shumë në regullë. A ka ndonë dhe një herë me babin më ullë edhe me diskutu, ti ma mirë, o unë ma mirë, për i jepim lajëvet? Jo, se unë i përkullë babit për punën edhe profesionalizmin që ka dhe për dashamirësin dhe respektin që ka publiku nuk hy në konkurencë me babin. Edhe kjo pjesë, sidomos edhe unë sot që jëmë rritë ndështa bashkë me Mustafën dhe bashkë me Besën, ku për jullën ma të fështiren atë Kosovës, edhe më shmizit përshim për me në dalë lajmet edhe me jep lajmet, edhe me në jep lajmet që datë faktikisht për ndollin. Për jashtë e kohë, hala, unë e kom edhe një nostalgji. Unë Besën, kërë kom pa për e jene e parë, kom zonë Besë, kur njët, emocione s'kom kërë të atakoj dikën. Ty s'di pëse. Kështë që garat dhe me babin. Shumica e njerëzve dhe për babin kështu më thojnë. Thojnë, sërë të ndizhojmë Mustafën lajme, na këthen, na
këtë periudhën e luftës. Të më thonë, zoni ati mbahet men për atë periudhë. Po, kështu është kur ke karierë gjatë në televizion? Karierë gjatë, shumë gjatë. Sa ka qenë e mundimshme, e si kleshme për ty, me përmenë për shemëll, si do mësë mi e plajmet, kur Ramushi ka qenë hakë? Edhe që dushe domës doshëm, edhe shumë bindëshëm, dhe më thonë, u dushe me jepë të këshiku e si lajmin. Unë, ka kodëm, dhe më thonë, thashë, unë jam rritë në lajme, kam fillu me 19 vjetë, pastaj unë kam ledzu lajme për Ramushin edhe kur... Kur s'keni qenë bashkë. Edhe kur s'kemi qenë bashkë, dhe unë kur tullem aty në karik me dhonë lajme, në studia, nuk aty e shkëputi raportin burgru, aty ja plajme për Ramush Haradinajn. Pastaj, edhe në gjatë periudës kur ka qenë hak, ajo, normalisht, ka qenë emocionale si lajmë, nuk është se e kam kalu me ka qenë diferencë, pa luj qërpiku, pa kem dridhë, po pastaj unë i kam ndjekë gjitha seancat gjytësore, kështu që për gjithë do gjë kam qenë e pregaditur. Mi interesën kështu, tash pasi që veç je nuk se e rrafshë dugajgjinit. Allah hila i ki vesh në komptare dugajgjinit na i hale. Po, e kam edhe në shpe. E ki në shpe? Po. Që s'ka gjithë me tirë me lillë se me haram marë, se diqish ashtë të rrë. Ma kam bo dhurat vjehëria, kër jam bo nuse, është pundore, shumë e bukur. Shumë e bukur, edhe është kogja është pundore. Edhe biles e kam vesh me një 28 nëntor, e ka organizu Vlora Nikqi, aktorja një event me gra. E mbaj me në Rugov, nëse s'ka baja, po? Rugov. A në Preval? Jo, në Rugov, po një zonë, nuk e di se së pëm kujtot ashtë se si quaj ajo. Te vila e Vlorës, po ishte një ambjent shumë i këndshëm, edhe kemi pas gjitha me u vesh me veshje komtare, kam vesh edhe unë atë timen, edhe beso ma e bukra ishte. Jo, muj me thonë që e bukra është, e bukur. Alla Ida e buna atë kablushën që duhet me bosa, ajo që i të kështo. E, me thonë drejten, unë vetëm atë së disha me e lidhë, u vesha, atë së disha me e lidhë dhe e lash nuk e vura eqë, po kur jam bonuse, e kam veshën, veshën e katunit, se kështu i thojnë ato, po edhe kam diku një foto, tash ku me gjithë, edhe me ato... Me lillë se maharamit. Anit, unë e di sa e rëndësishme... Kam veshë dhe di mjelë, edhe ato, edhe i kom dru fustonat, edhe e kom bot një ditë masë, qështë ditën e grave, krejti, i ka nga gjegje, në kom nuk shamit ku që patër s'kena pas iPhone-a dhe s'kemi pas si me registru qdo moment, kështë që egzistojnë veç për më fotot printu me këto. Tek emisioni, më ra me pa tek emisioni Adelinës që ka fillu Ramushi, edhe Adelina e veti dhe më thonë që cita fjallë ka qene para që e ke thonë Anisa sa nuk është për me bo publik. A e ma në mend të i fjallën e para që ta ka thonë. Nuk është për me bo publik, e si dalë para burrit i shkoj mas. Anit, Allah hile në qatë zonën, a gjyllë zonë. Jo se atë konga e kënon për mu. Ka shkondi me thonë që a zonë dhe kënon që a gjilës. Ma ka dediku mu prej rëspar kër e na taku, këna shku në... Kam qenë me prezentu një ablanicës ditën e qlirimit i ablanicës, Shqiponia tash. Edhe aty më kara për herë të parë notë burave me najtë me Ramushin, edhe aty më kara me në digju Ramushin për herë të parë të uknu. Kështu që prej asaj dite, ma ka dediku mu atë kongë dhe... Kështu që zona që për ndëgjojmë Ramushin është Anita. Tash, se aja mund, asja mund, të Ramushin nuk e di më randësi unë qështu pëtu me kuptu. Ma e mira kjo për me kuptu. Dashur, dhëtë levizim, pa tjetër, mere mikrofonin, dhëtë levizim, dhe dalim të pjesa e tjetër e emisionit. Nuk e di sa të karo, në fakt për me shiku, është ullësja jote. Këtu? Unë po, unë e kam një pilot. Aty më rapa, a kush ullën? Aty, askush. A, oke. Askush, në fakt, unë monitor, i kam tri fotografi, po ti nuk e këta në krytë. A, oke. Unë mundona, në fakt, me përshkru pak, po ti duhesh me aqëllu edhe me folë për ta. Hajde. Oke.
Fotën e parë që e kemë bra pa vetës, ti e Anita Muçaj faltëne. Ti e Anita Muçaj faltëne. Faltë, janë prende me? Po. Edhe në fakt, unë e kam një fotë që mund ka bo, më ka shtin emocione. Po edhe ty të qëtin emocione për shkak se ti e edhe mrenda për mrenda të në. Shikaj e fatën. Ashtë fatë kur nana ka qenë shtatë zane bashkë me ty. Po. A e din që dhe kjo fatë është bërë në obor televizionit? Rëtë kësë. Në atë kohë të vë Prishtinës. Po. Po, qka me ujve thonë unë për prende me që... Ndjenja për prindin është e pa diskutushme edhe të më thonë me ullë me folion për mamin e babin tem duhet shumë. Unë edhe me mamin e kam pas një lidhje shumë të veçantë. Edhe me babin po ashtu, po me mamin sidomos. Se Lola është ma qika ma e dashtë në e babit. Të unë vinë vishë kur kanë një zhjithë probleme me qajtë halë, kur se Lollën e ka babi, kështu ma... Ma përkdelë. Ma të përkdelën. Me mamin kom pas një lidhjet veçantë, mamin e kom pas kra për gjithë shka. Edhe, dhe më thonë, në gjithë moment tjetës, ka qenë me mu, edhe mirë edhe keqë, edhe në gjithë situatë. Se ka kursy vetën asë një moment. Jam lodhë prej kur se ka mamin. Po, që me bo. Shpesh herë i ki postu dhe... Ajde, djoj. Shpesh herë i ki postu dhe me të në dhe në jetët sociale dhe ke të rëgu dhe në faktikisht dhe mungesën e saj. Po, këtu më duhet një... A për në vështë të shkaj t'i loj sytë të një në... Te heki me kopri dhe vazhdojnë... Jo, shumë i... E me vazhdojnë në misionit. Mosë të të se nuk kalë që kur gjo prej me kopit. Jo, ajtë të zërë që mërzita shumë. Në fakt i mbet prej këtuhit për një kafë më lavin. Cida është fjale që i drejtohësht drejt kamerës e i thush, babë, kjo. Po s'kam që am i thonë, ta shimë publik nuk thonë krejtëse. Diçka. Po që e du mas shumë t'im botë, e dim babi. Që e dënë mas shumë t'im botë. Okej. Po shkoj tek foto e dytë për medal pasaj të foto e tretë. Foto e dytë... Janë katër veta. Katër veta janë. Edhe pjesë e jotja kështu, po edhe ti e aty. Me mu janë katër. Po. A janë mutrat e mija dhe vlau? A si yje nga vëllami. Më interesonë për se cilin. Lidhja jote me tretë. Lola është ma e vogla prej... Sugarica e shpis, nëjë. Po, prej vajzave, qikave të shpis, edhe është sugarica. Lollën e kam edhe kunat, edhe shoqe, edhe motër, edhe qëtë shka, edhe partnere e kam, se edhe kurs, dëmë tonë edhe kur të nga dërgojmë ftesa për... Me shku dikon, e pamushme me Ramushim, e ajo me Dautin. E kështu që edhe Dauti së munët, dhe më të nune, Lola gjithë munë jena bashkë. Edhe dalim bashkë, edhe rrim bashkë. Në gjithë moment, Lola e kam pas krah, në gjithë moment, dhe më të nune, për gjithë gjë, edhe të fmit, edhe bile unë nga që unë jam shumë ndish me atë thashë edhe kërë kam linë trimin, edhe Lola ka linë Davidin në tre mujë, do me thonë, ka ndalim trimi edhe Davidi. Edhe kemi qenë të dyja njëkosisht lehona. Dhe unë kisha me shku në Hagë të Ramushit dhe trimi kërë bu një mujë, se unë një dy mujë para se me linë trimin s'kisha si me hypë në avion, edhe një mujë pas i linda dhe e lash trimin shumë shpejt, vetë. Edhe, dëmë thonë, Lola është kujdes se i ka nejtë shumë gati.
Po, unë nga që gjithkohës, edhe sa i kam lindë fëmit, Ramush i ka qenë hodë, edhe unë gjithkohës isha në levizje me thonë drejtën, kur kanë qenë fëmit shumë beba, nuk është se kam ditë shumë me umarë me fëmi. Për shembull me Leo beba, kështu, nuk është se më ka ndodhë shumë, dhe isa janë rritë, janë mush pak me nejtë vetë në komë. Edhe Lola, jetoni me një shpine, Lola ishte në katin si, për unë isha poshtë. Natën, i them unë, Lola, hajde thash, mësë marë Lola me ma la bebën, mu me t'ke beba pa u la. Shë Lola edhe ma Lola e ke shpine të pari, shë ekspert i bebave. Edhe unë ala, them, më shdash me i bot tre fmi për me mësu me la beba. Edhe erëshan Lola në telefon, hajde ndroja, hajde kështu, hajde. Edhe një ere mora në telefon, thash Lola, hajde thash se mdo këtë ja kam vra kryt, thash nuk di që ka kam bo. Ajo Lola që shumë i thash, se që shko mund si, shpejt, thash se nuk e di që ka ndonë. Erë Lola tha, e të përflajt, a se beba mirë është, ta mësë më lotë, se më përësës shkajt, është ajte këshira po mërë frymë. është panika, jo? Kështë Lollën për Lollën për gjithë shka. Me Vjosën, e kom një lidhje, Lolla, Vjosa është tipi ndryshe prej me e Lollës. Vjosa është ma stabile, më e devotshme, më lojale, më familjare, më e përmbajtur, si me thonë, e bën balancën mes me e dhe Lollës. Edhe, kështu që Vjosa atë role ka dhe prandaj është e dyta prej motrave, po Vjosa është ma e pjekur, dhe më thonë, nëse më duhet një mendim shumë i pjekur. Për me marë të amon vendimin. Atër e kom Vjosën atë. E Leardin e kom shpirtin temë. Ki pikën e doktë. Po, Leardin e kom pikë doktë. Ato e kom rritë vetë dhe tash kur ma lafëdhën, dikush që thome, po ajo është kryevej pra jam. Se mami e kalon në 16 vjeqë, dhe më thonë. Edhe, kësa ka pas fillu me dole, me u rritë. Pri aty të kom marë vetë, e kom rritë, dhe më thonë, i kom nejtë ofër në atë ko. Tash kur të thotë dikush shumë djali mirë, dhe thomë, t'lutë, ne, është kremi. është kremi. Po, Leardin edhe sot nuk e ndoj, dhe më thonë, edhe prej gjinit edhe. E bukur. Ok, shkojmë të treta, ta. Shpo, është zita që e të bukur. Shkojmë të treta. Komplet Kosovë. Komplet Kosovë. Unë birë jëtë. Komplet Kosovë jënë. Tash, ja jemi foto krejt familja Aradinaj, ja jemi Ramushi unë e fëmit. Po. Ti Ramushi edhe fëmija. Kjo është, këta e kemi bu në kur kemi shku me pa ndeshje në Kosovë, Angli. Këtë foto edhe i kemi pas këto duksat, bluzat, vesh në përkrajët Kosovës. Unë e Ramushin nuk ja kemi huqë asë ndeshje kur ka litë Kosova. E di që keni qenë gjithka. Unë jam rritë në stadion futbolit se dajën e kom pas futbolist. Ka lujtë për Prishtinën, kështu që dhe si e vogël, gjithë dhëtë të djelë, kur ka pas Prishtina ndeshje këto, ne kemi shku në stadion me pa ndeshjen. Edhe si fmi, dhe më thonë, edhe... Preja se kohët kam gjellë, dhe më thonë, dhe që... Po, edu futbolin, edu. Bile, kujtoj, kur jam martu me Ramushin, ka qenë një ko një kampionat, se di, në cilin vetë 2004, aja, Evropiana, edhe shkova, Ramushin ishte të fjetë, gjomë, unë e pash ndeshjen të rinë fundë dhe shkova me që u prej gjumit mja të regu rezultatin. Ata lëmë rahat që më plej, ishë më lojës, ishë më ndeshjet. Anit, i përmbylla këto, cilat janë tri ultimet, përshkak se tri fotografi, tri ultimet që i kujton edhe me në nostalgji, edhe që thush isha Allah zëtë përsëriten, edhe pse këtë ko pandemije nuk po kemi mundësi me leviz, po cilat i kujton shpesh edhe thush o zëtë isha Allah përsëriten gjithmonë. Me fmit e me, kur kom shku në Amerike, kom pas shumë bukur. Me fmit, sarë, uftoj, më pëlqen. Të pëlqen. Po, më pëlqen se janë edhe fmi kurios edhe din gjithë shka. Për shemë, kur kam shku me trimin në New York, nështë teknologjia ka bot vetëm, për se cilën dërtes a i ma ka tregu historinë, për gjdo të gjë që kena vizitua e ka ditë, edhe më ka bo shumë përshtypje se trimi është maj vogli. Ta. Pastaj, po, normalisht, edhe Leardi ka qenë
me muse. Me ti. Atash nuk, nuk ndaj. Udhtim tjetër, e kam një pushim, kur kemi shku, sa e kësha linë trimin, edhe Lola e kishte Davidin beba la, dhe kemi shku gjithë shpia Ramushe s'ka qenë këtu, e kam shku me mamin, babin, krejt kemi shku bashk. Edhe ata, kujta, kemi pas kalu shumë mirë me mamin aty, shumë u patëm knaqë. edhe ajo është njëna prej njëri prej pushimeve që e mbaj men. Pastaj, me Ramushin nuk është se kemi udhëtu shumë. Për shkak punës dhe situatës? Jo, ai ka qenë proces gjithësor 10 vjetë. Gjithmonë. Edhe, do më thonë, s'ka pas mundësi me dalë jashtë Kosovës. Po, me Ramushin kam shumë kujtime prej bjeshkëve po, në Kosovë. Po, si do mazur, këta dashtë, do me thonë. Cilat pika, e cilat pika turistikët Kosovës? E kujtoj njerë, kemi shku në Suarek me një bjeshkë me ecë. Majën e Bajraktar, se di, e kom në Instagram, dikun, si i thojnë asaj majës, po, si me thonë, i bënë një 4 orë rrugë, edhe unë nuk është se ha shumë. Hira e parë një temë që e kom pas në djenjën që e urizë, do më thonë, hira e parë që kom thonë, ju më tu, ju më tu, se dhe Ramush i më ka papesh, edhe sa mirë të bëmë bjeshka. Nejse, kemi jetë shumë një 4 orë, edhe kur kemi arrit, e kisha edhe 200 metra ish me nxit majën, edhe u lodha, se ajo nuk është pun kondicioni fizik, është edhe kondicion psiqik ajo pun. Edhe i thash, u lodha, thash, unë së mos hec, i thash, zdu, zdu, thash, pse më ke marrë këto, që së po më pëlqen, trë, thash, që është kjo pun, 4 orë, dhe që hec, hec, hec. E që ka marrë një shtokë, që aty nga të, hec, hec për të. Thash, okej, e në gjitha majën, tani, kur më rinë atjen majë, është një farë satisfakcionit që duket që ke bo diqka shumë të madhe për vetën. Pas ta e kom edhe në theth, kemi shku një arë me hec, se dhe thejtë ka qenë shumë i fështire dhe ka qenë shumë vapë, edhe kë kur panale boni atë ecja, dhe në fund, kur jam, dhe më thonë, kur jam e këthy, më rapështë në Valbon, kam përfundu, më kishin metë edhe gjusë kilometre rrugë mu, e kisha përfundu, ecjen, po aty kam fillu me qajtë, se u lodha, e kam fillu me qajtë, ata kretë që ishin të ecë me neve, më thëshin mu, po që ka ki, pëse po qanë, që ki, që ka ndodhë, a je mirë, më i dhësha, po nuk disha, ku me gjithë një arsye, t'jesht qaj isha pa arsye, si isha ljot. Thash, po qysh, thash, e boni gjithë këtë rrugë, thash, në një foto nuk unë alë me mu me bo. Për një foto. Për një foto. Një foto. Dëmë thonë, ka plët momente, me vjeshk, historit i kom pa fund. Aqë sa kom hecë, nuk është se hecë i shpesh, po. Me muzikën si e? Katastrofë. Katastrofë. Më duhen tri emna tre këngëtarve që i ki për zemër. Edhe që i ndëgjën... Jo, më për zemër i kom pëllot, edhe ndëgjëj pëllot, po... Edhe unë ndëgjëj qdo lej muzike, nuk është se... Dëmë dëmë varet prej disponimit, në jarë edhe... Muzikë populore ndëgjëj... Atë himnin e shpise kemi, shkurt e fejzën, mora fjallë pa tjetër. Mora fjallë. Mandej më pëlqen... Krejt më pëlqen... Shkurtja, shyrit e Beluljen, kam shumë për zemër, e Mzio Smanin, pa tjetër, ka njerë edhe Motrat Mustafa, Elvana Gjatën, më pëlqen, Flori, o, Florin, krejt e din që më pëlqen, Elita 5 vdes për ta, Genën e ndigjaj, edhe Medën, krejt e dhe Lamina Tajrin, krejt e ndigjaj, krejt e më pëlqen, Kidën, Durata Dorën, muziku, më varet për disponimit. Kretë për disponimit, më varet për. Unë e di që, përshkak që gjatë sa jemi ne i këtu, edhe një mesaj e mora një përshëndetje, ta dërgoj shkurt agashi, përshkak që e keni mi keshë edhe shkurtën, edhe shkurtën, edhe du shumë edhe një qenare këmë pire, nuk? E kom shumë, edhe e kom kështu mi keshë, shumë që edhe tash është në Zvicër,
për që një kohë gjatë si mi taku, po unë du ta përshëndes edhe unë edhe ti uroj suksese edhe gjithdo të mirë në gjithë këtë rrugtimin e jetës të saj. Okej, okay. E dashur, unë po të falenderoj, ishte një kënaqësi e veçantë për mua sot që të jemi bashkë dhe aq më tepër, që ta kujtosh diçka më ndryshe ndoshta pi herave tjera. Faleminderit prej teje, që më ke shtime e kojt, më ke shtime e kojt, mos më të marak hiç. U kënaqa dhe unë, u emocionova, po me gjitha të ishte kënaqësi të jemi ty edhe me shikuesit. Ndoshta ma ndryshe prej intervistave tjera ku ke qenë, edhe në fakt ki me pas edhe në bagajsh tondin, edhe në arkivën tonde, edhe këto, se këto lëtë ndoshta janë lëtë gjithmonë, që janë jo edhe ashtimira, po janë lëtë gëzimit sëtë, se përshkak se sëtë je kjo që je, edhe të kam botë fort me qëndru kështu si që je. Dhimbja e gëzimi, e sukseset, e pendimi, e lumturia, e zhgënimi, e gjitha, këto janë elementet që e përbëjnë jetën dhe këto të përmbushin në fundit. Unë jam, kam kaq shumë eksperienca në jetë, sa që më kanë ndihmu edhe besoj më kanë forcu dhe më kanë dhënë paqe edhe me vetën, po kur ke paqe me vetën, pastaj je shumë rehat edhe në raport me gjithë njerëzit. Prandaj vjen një moment kur vendos me dhonë shumë dashuri edhe me qenë shumë rehat. Unë ashtu jam dhe besoj jeta të më thënë më ka provu në shumë aspekte, po kjo vetë se më ka bo ma të përmbushën edhe më mirë. Unë të falenderoj, u knaqa me ty dhëta përsërisë, edhe pse më ke bo me qajtë, edhe pse më ke bo me kujtu kaqë shumë që nështë adëna ishte dashtë kushe di sa ore mision me bo, por ishte ndjenjë e veçantë, edhe falemdirit edhe për trajtimin që më bërna. Unë për falemdiroj shumë, e mbi gjitha, puturoj ta kesh një familje të shëndosh, e të mbarë, e tjesh një femën e sukses shmashtu si që edhe sëtë. Falemdirit shumë. Falemdirit shumë.